Mbi një hetim të nisur në vitin 2023, SPA goditi një rrjet ndërkombëtar të trafikut të kokainës nga vendet e Amerikës Latine, e trafikuar dhe përpunuar në Shqipëri në këtë laborator të sofistikuar në fshatin Qerek të Fushkrujës me qëllim shitjen në tregun europian. 7 shqiptarë në pranga me vendim të gjykatës së posaçme: Gej Sejfullaj, Klajt Birçe, Artjon Çaushllari, Endi Sejdini, Aldi Zonja, Ismail Abdurrahmani, Baki Huqi nga Tirana, Durrësi, Kruja dhe Shkodra, dhe tre të huaj nga Amerika Latine, Kolumbian dhe nga Venezuela. Grupet e trafikantëve sillnin kokainën të përzier në lëkura bagëtish në laboratorin e përpunimit të kokainës në Qerek. Autoritetet gjetën 48 ton lëkur gjedhi bagëtish të kriposur, në të cilën SPAK thot se fshihet kokainë e importuar nga Amerika Latine në shtator dhe nëntor të vitit 2024. Në këtë pik hynë në loj të huajt nga Venezuela dhe Kolumbianët, ekspert që garantonin sukses për të nxjerr kokainën nga materialet organike. Po ashtu thot SPAK janë identifikuar ambiente ndihmëse të grupit kriminal në Tiranë dhe Durrës. Kujtojmë se në këtë hetim, në bashkëpunim me autoritetet e huaja, u kryen kontrole në disa vira në rezidencën e VIP-ave Kodra e Diellit 2 në Tiranë, të cilat mund të kenë shërbyer si baza dytësore të këtij grupi. Sipas SPAK, rolet në këtë grup ishin të mirë përcaktuara. Financuesit shqiptar derdhnin shumë të mëdha parash dhe siguronin investimet, pajisje të teknologjisë avancuar dhe përbërësit kimik. Të huajt përqendroheshin në proceset teknike të përpunimit. Transportuesit siguronin lëvizjen e sigurt të drogës dhe pajisjeve, ndërsa shpërndarësit kishin detyrën për të futur drogën në tregjet e destinuara. Por si vinte kokaina në Shqipëri dhe si shpërndahej mëtej në tregjet e vendeve të Bashkimit Evropian? SPAK thot se zgjedhja e laboratorit në fshatin Qerek nuk është e rastësishme. Pozicionuar pranë aeroportit të Rinas, si agjencitë ligjzbatuese, ne kanë të vështirë monitorimin nga ajri, por nga ana tjetër, bashkë me bazën e Durrës të lokalizuar pranë portit të qytetit bregdetar, grupi i trafikantëve kishte më të lehtë dhe të shpejt transportimin e drogës dhe përzierësve kimik përmes aeroportit dhe portit. Gjatë operacionit u sekuestruan edhe 6.1 kg kokainë, 98 kg përzierës të ngurtë, 50 kg solucion të lëngshëm për përgatitjen e kokainës dhe mbi 51.000 euro. Plot 22 celular janë në duart e SPAK, që përmes hetuesve të BKH-s pritet të zbulojnë më shumë mbi komunikimet e këtij grupi kriminal të trafikut ndërkombëtar të drogës: 2 laptop, 7 karta banke dhe 17 karta SIM, ndërsa 3 automjete u sekuestruan bashkë me dokumente të tjera të rëndësishme.